rikthehen tensionet në veri të Kosovës. Një patrull policie është sulmuar me armë zjarri. Policia kosovare bën me dije se gjatë realizimit të detyrave të aktivitetit policor, disa efektiv nga njësia ndërhyrjes së shpejtë të policisë kufitare sot rreth orës 6:15 në fshatin Bub të Subim Potokut. Kanë vënë lëvizje të dyshimta të disa automjeteve. Sipas një njoftimi për media në përpjekje për t'i ndaluar dhe kontrolluar automjetet e dyshuara, policia ka hasur rezistencë të armatosur nga personat në fjalë. Të ndodhur në një situatë të tillë për të mbrojtur veten dhe vënë situatën nën kontroll, zyrtarët e policisë janë kundërpërgjigjur sulmit po ashtu me armë dhe kanë arritur të arrestojnë njërin nga të dyshuarit, D.I. Viti i lindjes 1981, mashkull serb kosovar nga Zubim Potoku. Gjatë shkëmbimit të zjarrit, zyrtarët policorë dhe i arrestuari nuk kanë pësuar lëndime, thuhet në njoftim. Gjatë kontrollit të kamionit, sipas njoftimit për mediat, janë gjetur të ngarkuara 40 dele dhe pa dokumentacion, që dyshohet se janë kontrabanduar nga Serbia për në Republikën e Kosovës. Po ashtu aty janë hasur edhe dy automjete të braktisura. Dyshohet se kanë qenë në përcjellje të kamionit. Në vendin e ngjarjes kanë dalë njësitë përkatëse policore, përfshirë IPK-n dhe për rastin është njoftuar prokurori. Ndaj të dyshuarit është iniciuar rasti kundrejt dy veprave penale, sulmi ndaj personit zyrtar dhe kontrabanda e mallrave, thuhet në njoftim. Kjo është ngjarja e parë ndodhur pas sulmit në Banjsk. Mercenar serb sulmuan policinë e Kosovës duke vrarë një efektiv, ngjarje që alarmoi NATO-n, BE-n dhe rajonin. Si duket, serbët vijojnë të shkaktojnë tensione.